Skandalet e këtij pushteti që punon me krimin dhe për krimin nuk kanë të thosur. Një fakt I tmerrshëm doli përsëri në dritë dje që tregon se deri ku janë zhytur në skemën kriminale Edi Rama dhe Ilir Meta, në lidhje me akuzat se kryetari I kuvendit ka porositur vrasjen e dy deputetëve. E kanë mbajtur të kapur dëshmitarin kyç, Mark Frroku, I kanë dhënë imunitet e mbrojtje në kundërshtim me ligjin, derisa ai dha deponimin në favor të Ilir Metës. Në 8 janar të këtij viti, kam rritur në Tiran dokumenti Interpol Belgjikës për shpalljen në kërkim dërkomtar të deputetit Mark Frroku për akuzat e drejtësisë belge për vrasje. Me urdhër është mbajtur në sirtar në zyrat Edi Ramës ky dokument. Me 23 janar, Interpol Brukseli ka sjell material shtes duke ripërsëritur kërkesën për kërkimin dhe kapjen e deputetit Mark Frroku. Sërish zyrtarët e Diramës nuk kanë bërë asnjë veprim. Vetëm në 18 mars, pasi Mark Frroku e kishte dhënë dëshminë në prokurinë në favor të Ilir Metës, lidhur me akuzat ndaj tij për porositjen e vrasjes së dy deputetëve, policia shqiptare ka aktivizuar shkresën për kërkim ndërkombëtar të deputetit mazhorancës. Për të mbyllur këtë skandal të paimagjinueshëm, drejtori I policisë ka shkarkuar dhe ka ndaluar dje drejtorin e Interpol Tiranës, Artan Baraktari, dhe një specialiste në këtë drejtori duke u përpjekur për t'ia lënë fajin atyre. Kjo është një përpjekje e turpshme dhe e dëshpëruar për të nxjerrë të larë autorët e vërtet të bllokimit të urdhit të Interpolit të Brukselit dhe përpjekja e turpshme vjen sigurisht nga Rama dhe nga Meta. Ata penguan drejtsinë e një vendi themelues të Bashkimit Evropian vetëm për të deformuar hetimin ndaj kryetarit të parlamentit duke kapur dëshmitarin kyç dhe duke tentuar fshehjen të vërtetës mbi akuzën më të rëndë të këtyre 25 viteve të fundit. Ky është një akt kriminal I padëgjuar më parë, për cilin ka përgjegjësi dhe duhet mbajë përgjegjësi të drejtë për drejtë kryeministri dhe ministri I Brendshëm. Ne kërkojmë llogaridhënie të plot për bllokimin e urdhrit të Interpolit të Brukselit. Ne I kërkojmë prokurorit të përgjithshëm të nisë një hetim të shpejtë dhe të thellë për të vënë urdhëruesit e fshehjes së kërkesës së Interpolit të Brukselit përpara drejtësisë. Ne inkurajojmë sigurisht partnerët tanë ndërkombëtar, palën Belgje të nxisë transparencë dhe të kërkojë zbardhjen e kësaj ngjarje kriminale. Me këtë fakt, Edi Rama I ka futur duar të thellë në procesin e hetimit të ortakut të tij Meta, por kësaj radhe nuk do t'ja hedhë kollaj. Kjo është një sprovë sigurisht për ligjin, për drejtsinë, për demokracinë, për vendin tonë dhe i cili s'mund të mbahet peng i skemave kriminale të Edi Ramës dhe të Ilir Metës.